Monedhë nga Epiri antik. Gjuhën shqipe nuk e shpikën prift të rinjt mesjetar papirusesh. Që të gjithë tashmë e dim se historia greke është plot manipulime, aq sa shumë studiues e kanë quajtur manipulimin më të madh dhe më spektakolar historik që është bërë ndonjëherë. Duke patur këtë monedhë përballë nesh, e cila lexohet në shqip, mundohemi të kuptojmë sadopak për manipulimet dhe historinë e vërtetë. Nga informacionet që na japin për këtë monedhë gjejmë vetëm shpjegimin monedhë e lidhjes epirote. Nëse kthehemi tek monedha, aty shkruhet apeirotan. Në greqisht përkthehet pafund, infinit. Në shqip, API, nga prej, rojmë, jetojmë, tan, të gjithë. Nga prej rojmë, jetojmë, ekzistojmë të gjithë. Dhe varianti tjetër, A është ai, ati, PI, prej nga, rojmë, burojmë, tan, të gjithë. Gjithashtu, Zeusi i stampuar në monedhë, nga ana simbolike, duhet të kujtojmë që vendlindja e Zeusit merret të jetë Epiri, ku ai ngriti dhe tempullin e tij Dodonën. Figura e Zeusit e stampuar lart na thot se monedha i kushtohet atij. Pra, është e njëjta fjali që përdoret sot për besimtarët e çdo lloj feje në Shqip. Apei Zotit rotan, apei Zeus rotan, apei rotan. Pra, shprehia e besimtarve në Zot sot Shqip. Prej Zotit rojmë të tarë, prej ti rojmë të tanë. E të gjithë këtë fjali e gjejmë të stampuar në këtë monedhë të lashtë që është gjendur poshtë këmbëve tona, në trojet tona. E si ka mundësi që të jetë greqisht kjo, kur këtë monedhë mund ta lexojë shqip edhe një njeri i thjesht që nuk ja ka iden as historisë e as greqishtes. Nëse shohim që thonë historianët, nuk gjejmë asnjë historian të vetëm që të pretendoj se Epiri ka qenë grek. Pra, në asnjë periudhë të vetme historike nuk është pretenduar se ka qenë grek Epiri. Këtu po flasim për historian serioz, që flasin me fakte e jo për njerëz që shpërndajnë trushplarje. Nga ana tjetër,
Askush nuk e di se si e kanë quajtur epirotët veten e tyre. Emërtimi i tyre vjen vetëm nëpërmjet shkrimeve antike greke, që janë shkruar në mesjet. Po, këtu mos u çudisni ju se e kemi prekur këtë temë edhe më parë. E vërtetuar shkencërisht nga qindra studiues të paanshëm. Nuk ka asnjë shkrim të vjetër origjinal që të vërtetoj emërtesën, por janë shkrime priftërinj mesjetar që fshinin papiruse e lëkura me shkrime të vjetra për t'i shkruar nga e para që të mos humbnin këto shkrime të vyera. Ose u përkthyen nga arabët, na thonë. Por shkrimet arabe origjinale s'gjenden askund. E kemi folur në parë këtë temë. Kriza e papirusit quhet. Mund të bëni dhe vetë ju kërkimet tuaja për këtë. Nuk ishin letra këta dhe fshinin të vjetrat për të shkruar të rejat pra. Ose shkruanin të vjetrat që të mos humbisnin duke i fshirë të vjetrat e duke i rishkruar prap tek lëkurat e vjetra me një fjalë. E kështu ti tani ke materiale plot, që nuk ju dihet autenticiteti e as vjetërsia. Por ju mos u mërzisni, mos u demoralizoni, mos u zhgënjeni, vetëm besoni. Nuk keni që doni provat, kur keni besimin. Të më flasësh për historinë antike duke më lexuar letra priftërinj mesjetar të korrigjuara, të fshira, të rishkruara e të manipuluara. Për mua nuk ka pikë kuptimi të shkoj më tej e jo më t'i marrësh në konsiderat. Është njësoj si të shkosh në gjykat me letra të fshira e të rishkruara nga originalet e këto ti ke shkruar vetë në shtëpi. Dhe gjykata ti njohi për originale dhe ti të përfitosh për shembull prona pafund. Por le të kthehemi tek monedha. Apeirotan në greqisht, pafund, infinit. Dhe na thonë se vjen nga Ipiros, e barabart me kontinent. Por edhe fjala Ipiros, kontinent e greqishtes, duket qartë se vjen nga fjala shqipe hip, e cila ka dhënë në shqip ipër, epërm, sipër e tjerë. Pra dhe vetë fjala greke Ipiros, ku os është prapashtes, referon si fjalë formim i shqipes. Studiuesit grek e din shumë mirë se në dialektin çam shqiponjën e emërtojnë ipe, nga që fluturon më lart se çdo shpend tjetër, pra sipër. Por ata e din shumë mirë edhe se Piro i Epirit mbante nofkën shqiponj nga romakët, pra ipe, burri, dhe sot ne i themi shqipe, burri. Pra, ka që idiot ishin këta tipat që i emërtuan kontinent një pjesë të vogël gjeografike, e cila vetëm kontinent nuk mund të emërtohej. Pra, gjithçka tjetër mund të kishte kuptim, por vetëm kontinent jo.
Po si ka mundësi kjo? Kur duan këta na i paraqesin grekët si njësha në të gjitha shkencat. Por këtu nuk ju dalin llogarit e na dalin ignorant, e kjo nuk ka gjë, veç të justifikohet emërtesa. Këta na thonë se atëherë këta tipat njihnin dhe pozicionet e sakta të planeteve të sistemit ton diellor, emërtuan galaktikën, universin, kozmosin e të tjera pafund, dhe bën gabim ignorantësh tek emërtesa e Epirit, dhe emërtuan kontinent. Tani veç ti je fare idiot të pranosh këto teori. Vetëm nëse ata që emërtuan kështu nuk ishin fare nga kontinenti jon, pra europian, por ishin nga Afrika ose nga Azia. Por nëse kthehemi tek emërtimi Ipiros dhe shohim se veç etimologjisë së shumë gjuhëtarëve të cilët e sillin fjalën nga fjalët shqip, epër, ipër, të cilat vijnë nga folja shqipe ip, hip, dhe me të cilën kuptojmë që është përdorur emërtesa për të përshkruar një vend malor. Pra vend i ipër, i epër, i sipër. Mirë po kemi dhe i pirë, dhe prapashtesa os, që prap në Shqip nuk është prapashtes, por është fjalë, osh, pra është. Pra i pirë, që vjen nga fjala shqipe pi. Pra nga do që ta marrësh fjalën, ajo referon tek shqipja dhe në pjesët e saj më të vogla. Pra dhe një ignorant pa pikë shkolle që në Shqip quhet i papir, s'ka pir dije, edhe ai pra e kupton prap Shqip këtë i pir, e pir, e piros, pra e pir është. Pra varianti popullor ky. Ja, unë them tani fjalin e pir osh nga Zeus. E tër fjalia shqip bashk me zotin asaj kohe Zeus. Zë është. Askush nuk më hedh dot poshtë se të gjitha këto janë shqip, veç se kur nxjerrim papiruset e fshira këta tipat, e të bëjnë leksione, e të lënë me gojë hapur, e t'i marrin fjalët shqipe nga goja, e thurin historira, e mitologjira, e t'i shesin për diçka tjetër. Tani më thoni vetë ju, cilat të marrim ne për të vërteta, ato që lexojmë vetë ne me gjuhën tonë, apo këto shkrimet e fshira nga 10 herë në për letra mesjetare? Si thot logjika e thjesht tani? Këta tipat nuk po gjenin dot një grek para 200 vjetësh. E kanë manipuluar gjithçka ju ka rënë në dorë. Dhe këtë nuk e them unë, sepse janë me qindra ata studiues e historian të ndershëm që e kanë pohuar këtë. Tani, si mund të marr unë për të mirëqenë sqarimet e këtyre tipave për monedhën e pirote dhe për emërtimin e pirë? Apeiro tan, nga prej rojmë të tan, të gjithë pra, që gjithashtu mban dhe vullën e tij mbi monedhë. Apeiro tan, a prej ti rojnë tan. Pra, këto lexojnë e kuptojnë fare qartë shqip. Dhe për dyshuesit një pyetje, cilës do t'i besonit, gjuhës më të vjetër të gjallë në botë, apo papiruset e rishkruara të priftërinjve mesjetarë? Këta tipat e papiruseve në mesjet
nuk lanë më shkrim e libër pa djegur. E këta pra sot na tregojnë historinë e vërtetë. Gjuha antike, gjuha e përbashkët antike, që sot njihet me emrin greqishtja e lashtë, ishte një gjuhë teknike dhe që populli thjesht nuk e foli kurrë atë. Ndërsa greqishtja mesjetare, pra ajo që flasin grekët e sotëm, është gjuha teknike e kishës ortodokse të Bizantit. Dhe ka ardhur koha që të gjithë të mësojnë të vërtetën e mos të deformojnë historinë. Gjuhën shqipe nuk e shpikën priftërinjt mesjetar papirusesh. Gjuhën shqipe nuk e shpikën dakorcirat e interesat. Gjuha shqipe shkencërisht dhe vetëm shkencërisht flitet e pandërprerë si asnjë gjuhë tjetër në botë për më shumë se 6.000 vjet. Ndaj unë do lexoj çdo gjë mundem, me shqipen time hynore, pra të mundem. E këtë nuk ma ndalon dot askush. Pra unë, ne pra që flasim shqip. Vetëm ne mund të nxjerrim në dritë historinë e vërtetë.